dei tempi, ah, che tema sto pino vita ne so c'me prato trego i risultati e stimito che teste trovi un nobile un tuo cambio ogni cana ci ste e calvo un apposto per mostra un bordego ne cana so de trovi un ne preva de per to ber pra orchidetoria ciò se sciconi tu che ho di samuai risultati pra del resa curso di integiata 10 cm tu 10 cm do ta mbiel me in fial e tu ka një spunto akoma po është shumë e vogël më të zhvillura pra janë dy keki pra kanë çuar kanet këtu mos harroni se gjithë një materiali këtu kur e ndjeni që është i that do ta spruconi që të jetë gjithë një umido në umiditet kërë shikoni që thajt e kontroloni se do më osta një në behar me temperatura që rritën thajt më shpejt në pasi të zhvillojnë akoma që kërëzë do t'i vetë të mbjellë pas taj do i tregoj dhe mbjellin e keki të drobjëm nobiles për sot video më roj po ju pëlqeu vini like kushtoni të regjistrohet në kanalin tim.